Përshëndetje me së dhe ndjekës të kanalit Kuzhina Idealit. Jeni me mu Danin edhe sot dojmë me pregadit një buk të kalamajt, buk mis, me mjell misri, që e kom bëhu para një viti ama shumë. Po thash pse jo, thash do receta që janë shumë atë vitra, se thash abonusit e ri që janë në kanal nuk i kanë po ndoshta. Edhe thash të bëj edhe një, është e thjesht krejt. Krejt që ka na duhen janë këtu, kam mjell misri, do më thonë një pjatë gjellet e madhe, po ko pasko e shikojmë nëse ka nevoj edhe pak me ishtu, jo më shumë. Unë e për tre persona e bëj. Këtu kam uj, një liter, është uj i vluar, do më thonë komplet i nëzet. Pari e hedhim mjellin, unë e mjellit nuk i hedhi krep. Kasin që edhe i hedhim, po unë e jo. Edhe vazhdojmë. Nuk duhet me kanë shumë i holl. Dhe më thonë një liter në 7-9 për këtë. Trash duhet me dorë, me gjesh mirë. Tash këtu është zbut më shumë me ujë, por ne i hedhim edhe pak tash e lojmë mjellë kështu. Vetëm që duhet ta ngjeshim për një 10 minuta nga dal, ju të ngutemi. Buka e misrit këtë e dënë. Vazhdojmë prapë i hedhim. Dheri sa të bojmë një formë kulaqi kështu. Duhet ta ngjeshëm mirë. Dar vetëm janis me u shkap nga. Ja kështu. Edhe tash këtu kam. Ne i thoj e ne kena thonë fun. Funi bukëve i thojmë ashtë të gjithë. Ashtë shumë i lashti, më qëmë. Tash hedhim mjell misri këtu pak, mjell të kalamajt. Këtu tash e kem bërë kështu, ja. Edhe vazhdojmë. E bojmë kështu një herë. Për arsye që me e bo mirë formën, mos me na nda komplet.
mundeni edhe me të hull me bo, mundeni edhe me të trash, qështë dëshirani. Vetëm duhet t'ja bojmë formën e rrumbullakt, si të bukës. Mu nuk po më qahë, do më thonë mirë është. Unë e preferoj shumë këtë bukë, sidomos dimri tash. Dimri tash shkon shumë. Sidomos me gjellëra, me pasullë. Vetëm duhet mirë të ndreqim, tash t'ja bëjmë formën e mirë. Edhe tash e këna bo ja kështu formën. Këtu kam pak ujë të vogët. Edhe e lyem sipër. Arsyeja pse e lyem është me u bë një kore pak më fort sipër. Mund të bëj taman tradicionale, që që kanë bëhë për para. Ta shpikjesin krype, mozë, do gjëra. Po, që kjo që e kumë bëhë, unë është taman tradicionale. Ashtu e kem tepsien. Edhe unë e kam fut në fur. E kam nxejt pak, duhet me qenë nxejt. Edhe fura duhet me kon edhe fura nxejt. Edhe nuk na u qalë shqyqyr. Tash e fusim në fur për 40-50 minuta në 250 gradë, edhe është e gashmë, sepse e kom bo me të hullë. Kur e boni edhe me të trash, do më thonë e loni për një urë, që ashtu në 250 gradë, 250 gradë po. Ta është e fusim në furë. Edhe e kem pjekë. Unë dikom për afrë një urë e kam lenë. Ja. Si është bo, është era po i vjesh shumë e mirë. Në kom bo si të holë. Mundën edhe me të trash, nuk është problem. Ja, kështu. Kjo ishte një buk me mjell misri, buk e kolomoj, e thjesht, jo e komplikume, shpo, që shkon me gjellëra shumë si do mos dimrit. Mos haroni me bo subscribe kuzhina djalit për ma shumë receta, faleminderit shumë, kalofshi sa më mirë.